unë mendoj që ka edhe personale, por për shkak bindjeve politike. Jo personi. Po dhe, po jo... për shkak bindjeve politike, okay. Sepse Albin Kurti ka pas gjithë hashim thasin si njërin për personave që kanë dikim politik, në atërsh, që për e tjetërsën konceptin e ushtrisë lindëtare të Kosovës, idejnë për cilin për është liftu. Po e fut brenda ingranazhit të kompromisit, gjithë që pastaj e kompromiton ata. Po. Në falë njërë. Kjo ka qenë paka shumë... që shumë e komplizu situatën. Po. Tash kur thot, tash unë nuk mujme thot që se ka pas heqë personave me Hashim Thaçin, se na e patëm shëndru Hashim Thaçin në, si me thonë, kështu trupëzim të skeqës. Për çdo gjë. Po. Që prej negociatave dhe të privatizimit. Kini pas fotografi i vudu aty, me këtit. Dhe më thonë, dhe nëse të kujtohet, edhe në gjatë procesit në negociator në Vjenë, më i goditur i ka qenë Hashim Thaçi. A tjetër, edhe pse ishte opozit. Edhe pse ishte opozit. Po. Edhe pse ishte i vetmi aty. Po. Po ne prapë konsiderojmë si njëri më të fuqishëm të UÇK-s dhe ky po e bën këtë dëmin të cilin nuk kish mund me botë tërkosh, sepse diskutimi ka qenë kështu, domethënë, për me bë kompromisin me Serbinë. Duhet vetëm duhet me bë dikush që e ka kredibilitetin e të qenit patriot. Po. Situatë në gjashme e kemi edhe sot, për shambull. Po, po. Dhe në këtë drejtim, prandaj ishte Hashim Thaçi ai më i goditur. Po flasë shtu, si mendimi kolektiv që kemi pas për ta. Ta është personat mund kene dhe përshtypje tjera. Po pra po them, dhe më thonë, nuk me thonë që së konë personale, po konë personale me vedije, mirë po jo për personin Hashim Thaçi. Po, ka qenë po taktike, për politike. Politike. Ta është dikush mund me thonë, jo, Albinia dhe ja ka i natë, ja shim thonë që nuk e di, në basë dhe ja ka. Po, po më po thëmë që ka kemi folë na dhe që ka kemi thonë në publik. A ka folë e Albini, po më interesojnë për qështin, se ta është kena marrë gradualisht të kjo, po në atë ko, që sot po folë ndryshë për intervenimin e natës, natën anën, për konferencën e Rambujes, ka fillu mi, si më thonë, mi lulis ka pak, këto zhvillime tje për interesante, në atë ko, që ka shpjegu pozicionin e ti kunder marveshës Rambujes, a keni diskutu në herë si qështje? Jo, tash diskutimi që ka që janë të kundërshtimi i marveshës Rambujes, prap është bën nga një perspektiv parimore. Po. Dhe me thonë, autonomi brenda Serbis, kjo për dokument që e kështu, e për realiteti, o morë për asyqë realitetin teren, se është letë me thonë, dhe me thonë, nësi jeshtë... Se ka marë vetë vendosja për një kohë gjatë realitetin teren për asyqë. Po. Në kur gjë. Dhe më thonë, ma shumë keni diskutu si shkënstar. Po, dhe. Puro. Na kena thonë që kjo është drejta universal, që ka dushë që nuk përputhet me këto, nuk vlejtë. Dhe më thonë, gjenë ndërë. Dhe më deri sa ka nërën pushtet, ka folë që shto. Po. Dhe tash, po e kam problem me bo këtë ka përcimin e masë, nuk është bo gradualisht. Ju një zhjetë kërëtorin 2015, apo? Kërëtorin Levizi Vëzëndu, 2015. 2015. Qështë ka është dhejte zjedhja ju të visar? A ka qenë në fra konsensusi? A ka qenë ide Albin Kurtit? A pse u vendos për ty? Se ka qenë edhe Glauka, kanë qenë plot njerëz aty që kanë mujt. Jo, edhe ka qenë ide Albin Kurtit, dhe Albin Kurtit mas shumë ti ka shty. Ka shty. Ide. Bashkë me Darda Malliqen, domethënë. Të gjithë ma të bindurit, ma të bindur se on për këtë punë.